Nesë në gazetën Kosova sot mund të lexoni. Për çfarë u ankua Hashim Thaçi te baronesha Ketrin Ashton? Pse nuk do të hapen më tema të reja për zbatim të marrëveshjes aktuale? Çfarë ndryshimesh po kërkon dega e tretë e LDK-s në leadershipin e partisë pas humbjes së Isa Mustafës? Për çfarë është denoncuar gjyqtari i apelit Mursel Ahmeti dhe pse u hetua ai nga prokuroria e Prizrenit? A ka dështuar qeveria e Kosovës për politikat e saj për zhvillim ekonomik të Kosovës? Si u zhdukën 120 ushtar britanik në Karolinën e Veriut? Nesër edhe shtojca autos me materiale interesante. Loja e madhe shpërblyse, festo dhe fito. 15.000 shpërblime i presin lexuesit Fatlum. Lexojnë të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova sot. Panshmëri, lexueshmëri, besueshmëri. Gazeta numër 1 në Kosovë. Kosova sot.